Qoftë lëvduar Jezu Krishti, të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës, ju ftojmë të lusim së bashku mbrëmësorin e dytë të festës të shndërrimit të Zotit. O Hyj më eja në ndihmë. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. Dritë lindur prej ndriçimit, Jezus shëlbues i shekullit, denjohu shpirtmirë të marrësh lëvdata e uratë prej lutësve. Në fytyrë më i zjarrtë se dielli, me rrobë i bardhë si bora, në mal dëshmuesve të denjë, Krijuesi i madh iu duke. Të vjetrit profetë të fshehur, nxënësve të ri u bënë të njohur, madhërisht u dhe dy palëve për Zot ty të besojnë. Zëri atëror prej qiellit ty bir të vet të thirri, që ne besnikë me zemër, të rrëfejmë ty mbret të qiejve. Dikur për ne të humburit të vishesh me mish denjove, jepu gjymtyrëve tona të bëhen pjesëtarë të trupit tënd të lumnueshëm. Ne ty të thurim lavdet që je Bir i dashur dhe i Atit dhe i Shpirtit zbulon shkëlqimi i lavdishëm. Amen. Antifona e parë, Jezusi mori me vete Pjetrin, Jakobin e Gjonin, I çoi në mal të lartë dhe u shndërrua para tyre. Psalmi 110. I tha Zoti Zotit tim, rri në të djathtën time, derisa t'i vë armiqtë e tu shtrojë për këmbët e tua. Skeptrin e pushtetit tënd, Zoti do ta shtrijë nga Sioni. Sundo midis armiqve të tu. Ty të përket më i larti pushtet, në ditën e fuqisë sate, Në shkëlqime të shenjta nga krahërori para yllit të dritës unë të linda. Zoti u përbetua, assesi s'do të pendohet, ti je prift për amshim, në mënyrën e Melkizedekut. Zoti është në të djathtën tënde, i dërrmon mbretërit ditën e zemërimit të vet. Në udhëtim ujë do të pijë prej përroit, prandaj lart do ta ngrejë kokën. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Jezusi i mori me vete Pjetrin, Jakobin e Gjonin, i çoi në një mal të lartë dhe u shndërrua para tyre. Antifona e dytë. Një re e shndritshme i mbuloi apostujt. Një zë nga reja tha, Ky është Biri im i dashur, të cilin e kam për zemër. Psalmi 121. Sytë e mi i çoj drejt maleve, prej nga do të më vijë mua ndihma? Ndihma ime vjen prej Zotit, i cili krijoi qiellin e tokën. S'do të lejojë të të merren këmbët, nuk do të kotet ai që të ruan. Ja, s'do të kotet, as do të flejë, ai që e ruan Izraelin. Zoti është rojtari yt, Zoti është hija jote, Zoti është në të djathtën tënde. Dielli nuk do të të bëjë keq ditën as hëna natën. Zoti do të të ruajë nga çdo e keqe. Zoti do ta ruajë jetën tënde. Zoti do të ruajë vajtjet e ardhjet e tua, që tani e përgjithmonë e jetë. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Një re e shndritshme i mbuloi apostujt, një zë nga reja tha, Ky është Biri im i dashur, të cilin e kam për zemër. Antifona e tretë. Ndërsa po zbrisnin nga mali, Jezusi u urdhëroi, Mos i tregoni askujt çka patë, para se Biri i njeriut të ngjallet prej së vdekuri. Kënga krahason letrën e parë të Timoteut kapitulli 3 rreshti 16. Misteri i Krishtit. Popujt të gjithë lavdërojeni Zotin. Ai u dëftua në natyrën e njeriut, u shfajësua me Shpirtin Shenjt. Popujt të gjithë lavdërojeni Zotin, u vrojtua nga engjëjt, u predikua ndër paganë. Popujt të gjithë, lavdërojeni Zotin, u besua nga bota, u ngrit në lavdi. Popujt të gjithë, Lavdërojeni Zotin. Popujt të gjithë, lavdërojeni Zotin. Ndërsa po zbrisnin nga mali, Jezusi u urdhëroi, Mos i tregoni askujt çka patë, mos i tregoni askujt çka patë, para se Biri i njeriut të ngjallet prej së vdekuri. Lexim i shkurtër marrë nga letra drejtuar Romakëve, kapitulli 8, rreshti 16 deri në 17. Vetë Shpirti i Shenjtë dëshmon bashkë me shpirtin tonë se jemi fëmijët e Hyjit. E nëse jemi fëmijë, atëherë jemi edhe trashëgimtarë, trashëgimtarë të Hyjit e bashkëtrashëgimtarë me Krishtin, sikurse në të vërtetë vuajmë bashkë me Të, që edhe të lavdërohemi bashkë me Të. Përgjigja e shkurtër. Shkëlqim dhe madhëri para Hyjit tonë, Aleluja, Aleluja. Shkëlqim dhe madhëri para Hyjit tonë, Aleluja, Aleluja. Fuqi dhe bukuri në shenjtëroren e Tij. Aleluja, Aleluja. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Shkëlqim dhe madhëri para Hyjit tonë, Aleluja, Aleluja. Kënga ungjillore Magnificat, Antifona. Po sa dëgjuan zërin, ranë me fytyrë përdhe e u trembën për së tepërmi. Jezusi u afrua e i preku e tha, Çohuni e mos u trembni. Aleluja. Kënga e Virgjërës së Lume sipas Lukës Ungjilltar, kapitulli i parë, Lartësimi i shpirtit në Zotin. Shpirti im e madhëron Zotin. Shpirti im me hare i brohorit Hyjit, Shëlbuesit tim. Sepse shikoi me pëlqim mbi shërbëtoren e vet të përvuajtë. Qe se që tani të gjitha breznitë do të më quajnë të lumtur. Sepse punë të mëdha bëri për mua Hyji i Gjithëpushtetshëm. I shenjtë është emri i tij. Mëshira e tij brezni me brezni. Për ata që e druajnë. E tregoi fuqinë e krahut të vet. I hodhi poshtë qëllimet e krenarëve. I rrëzoi princat prej froneve të tyre. E i lartësoi të përvuajturit. Me të mira i mbushi ata që s'kishin ç'të hanë. E të pasurit i nisi duarthatë. I ndihmoi Izraelit shërbëtorit të vet. Duke sjellë në mend mëshirën. Si ua pati premtuar etërve tanë. Në të mirën e Abrahamit e të pasardhësve të tij në amshim. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Posa e dëgjuan zërin, ranë me fytyrë përdhe e u trembën për së tepërmi. Jezusi iu afrua, i preku e tha, Çohuni e mos u trembni. Aleluja. Lutje të besimtarëve. Besnikërisht i lutemi Shpëtimtarit tonë, i cili në mal para nxënësve mrekullisht u shndërrua. O Zot, dritë e vërtetë, shndrite errësirën tonë. Krisht, me shndërrimin tënd i bëre gati nxënësit për provën e mundimit tënd, bëj që Kisha jote e kulluar nëpër vështirësitë dhe tundimet, të marrë pjesë në lavdinë e fitores sate. O Zot, dritë e vërtetë, shndrite errësirën tonë. Krisht, me vete more Pjetrin, Jakobin dhe Gjonin dhe i çove në mal të lartë. Bekoje Papën tonë Françeskun dhe Ipeshkvin tonë Dodën. Shtoje në ta fenë në ringjalljen që popullit tënd t'i shërbejnë me qetësi dhe forcë. O Zot, dritë e vërtetë, shndrite errësirën tonë. Krisht, me shkëlqimin e fytyrës sate në mal, shndrite Moisiun dhe Elinë, Ndriçoje popullin hebre, të cilin e zgjodhe për vete në Besëlidhjen e Vjetër, bëje që të arrijë plotësinë e shëlbimit. O Zot, dritë e vërtetë, shndrite errësirën tonë. Krisht, botës iu shkëlqeve kur mbi ty shndriti lavdia e Atit. Le të ecin në dritën tënde të gjithë popujt. O Zot, dritë e vërtetë, Shndrite errësirën tonë. Krisht, Ti do të shndërrosh trupin tonë të shkatërrueshëm, në përngjasimin e trupit tënd të lavdishëm. Bëj që të hyjnë në lavdinë tënde vëllezërit dhe motrat tona të vdekura. O Zot, dritë e vërtetë, shndrite errësirën tonë. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote u bëftë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot. Na i fal fajet tona si i falim ne fajtorët tanë. E mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi, o Hyj, në shndërrimin e lavdishëm të njëlindurit Birit tënd, e përforcove me dëshmimin e Moisiut e të Elisë, të vërtetën e fesë, dhe mrekullisht e parashënove besinë tonë hyjnore. Bëj ta dëgjojmë zërin e Birit tënd që të bëhemi pjesëtarë në jetën e Tij të pavdekshme. Nëpër Zotin tonë Jezu Krishtin Birin tënd, që me ty jeton e mbretëron në bashkim me Shpirtin Shenjt Hyj për të gjithë shekujt e shekujve. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falënderojmë Hyjin.